Pra dhe do fillojmë me pjesën e Laravel API, edhe të shohim se si funksionon Laraveli. Përpara se të fillojmë, duhet të dini një komandë që kjo komanda njihet ndryshe si Composer Create Project Laravel /Laravel, dhe thjesht do vendosni emrin e aplikacionit që doni të krijoni. Gjithashtu duhet të kesh dhe një server lokal, për shembull Wampi dhe Zampi, dhe pastaj tek direktoria e duhur, aty do përdorni këtë komandën plus edhe emrin e projektit që do të krijoni. Pasi keni bërë këtë gjë, filloni hapni programin e Laravelit tek Visual Studio Code. Tani çfarë duhet dim? Duhet dim që në Visual Studio Code ne mund të krijojmë komandë. Kështu që një nga komandat që janë bërë gati për ne nga Laraveli është PHP artisan make model. Dhe kjo na krijon një model të ri. Çfarë modeli praktikisht janë mënyra se si ne komunikojmë me database. Për çdo tabel ne kemi një model kryesisht. Pra, nëse kemi tabelën user, ne kemi modelin user. Nëse ne kemi tabelën employees, ne kemi modelin employee. Dhe gjithmonë modeli është njëjës. Kështu që tani për shembull ne gjasme sikur do marrim shnime dhe do krijojmë një API për këto shnime. Edhe themi make model notes. Dhe note është njëjës, gjithashtu shtojmë CRM, controller, resource dhe migration. Controlleri është aty ku do merren këto funksione, resource është çfarë lloj controlleri është, dhe migration është për të krijuar tabelën database. Dhe ja ku u krijon si modeli, si migration, si controller. Tani mua më duhet që të shkoj te databaza migrations dhe këtu shoh që është krijuar një migrim i ri. Pra, këtu thotë edhe datën dhe vitin kur është krijuar. Që këtu i thënë dollar table, i vejmë tekst, dhe me qenë se po mbajmë gjas me shnime, do i quajmë description. Show. Pra, në PHP, gjithmonë nuk duhet harru që vendoset pikpresja në fund. Dhe kemi gati notes si skema, pra si tabel, dhe nëse duam të bëjmë rollback, po prap kemi notes. Pra edhe kjo me rollback nuk duhet harru. Në rast se kemi bënë një gabim ose duam ta kthejmë mbrapsht. Gjithashtu kemi factories. Tu kemi gati një user factory, po përpara se të kalojmë te user factory, ne do krijojmë një factory të ri që do quhet notes factory. Krijojmë PHP artisan make factory edhe shojmë notes factory. Dhe ja u kriju notes factory. Tani, nga kjo user factory, pak a shumë shohim se çka ka bërë ky. I ka përdorur këtë name për shembull, fake name. Ne do i quajmë description sepse fieldi i asaj kolonës për fusha e kolonës të një tabele notes që ne do krijojmë ishte description. Pra, po të shkojmë këtu, nuk kishim description dhe është text. Ne mund të vendosim fake name, sepse fake-u në Laravel është thjesht libreria faker, që gjeneron të dhëna të rreme për ne që mund në ato. Kështu që ne shkojmë tek factory, dhe po ta shihni ky fake-u këtu, praktikisht ja ku ka dhe metodën, por na kthen një faker generator. Dhe klasa generator që ka kjo vjen nga faker.
Kështu që normalisht që ne mund të shohim nga këtu, por fakeri ka vetë një dokumentacion, kështu që ne kërkojmë pra faker dhe është praktikisht ky website këtu, available formatës, edhe shohim ku ka një tekst, pra këtu kemi person, adresa, phone number, kompani, tekst, ja ku qeka, dhe vendosim real text me asgjë në parametra, po dhe shifni default ka 200 edhe këte ka 2, kështu që s'është problem për ne. E heqim këtë helpers.php dhe kalojmë tek jo fake name, po real text. Kaq. U bë ky teksti i rremnët vërtet, gjasmë si ku ka shkruaj dikush, dhe tani kalojmë tek seedersat. Ne seedersat janë praktikisht ato që do na gjenerojnë notes në database, tek tabela do na shkruajnë këtë gjëra. Kështu që të ndodh ky shkrimi, duhet që gjithashtu artisan make seed notes seeder. Dhe këtu na ka kriju një note seeder. Tani edhe mund ta bësh që këtu, pra të tregon dy mënyra, ose mund ta bësh kështu, pra e merr nga një seeder jashtëm, ose e krijon që këtu pa seeder fare. Ne e mira është që ta bëjmë si të është këtë këtu, mund ta kalojmë të kjo këtu, dhe tani çka ka Laravel ka një mënyrë shumë të bukur që në vend që të vendosim namespace-in apo modus user, ne mund të vendosim direct notes dhe e kërkojmë se ku mund të jetë, apo sepse kjo është model, pra modeli është gjithmonë njëjës, dhe na e përfshin të lartë vetë. Pra, po ta shihni kjo nuk ishte, tani është, dhe thot not factory create. Dhe po ta shihni, këtu është kjo notes factory, ne thjesht marrim të descriptionin, dhe ja bëhet një seeder, dhe këtu e heqim këtë, heqim në këtë pjesë këtu, notes, dhe po ta shihni kjo është factory, kështu që kjo nuk duhet nga tru, pra. Dhe duhet kishim kriju fillimisht notes factory që ta njohim këtu notes factory. Dhe sa do të gjenerosh, shembull 10 sot, ne po I themi 13, sa për diçka ndryshe, dhe kjo ne I gjeneron në tabelë. Tani në momentin e gjenerimit të tabelës duhet hapësh PHP my adminin dhe duhet të kesh konfiguruar tabelën. Pra është kjo pikë e nevoja, unë databazën, sa më bëjmë mend, e da shohim, localhost / php my admin, pra duhet që të aktivizoj serverin lokal. Kështu që shkoj te C-ja, shkoj te www-ja e wampit, dhe pra e aktivizoj këtë one managerin, jap yes, pra presim sa të bëhet ky aktivizimi I serverit lokal, se ndryshe nuk e njeh databazën. Dhe tani unë e kam gati. Po, dhe tani bëjmë login direkt, thjesht root dhe jep në qoftë I në WAMP,
dhe në shkruar të Laravel comment API të shohim pak. Ok, pra nuk kam Laravel with notes për shoh API. Kështu që unë po i them Laravel notes API. Po e quaj databazën dhe po krijoj një databazë të re, Laravel notes API. Pra dhe këtu e kam gati databazën. Tani PHP artisan migrate dhe seed. Pra jo vetëm që do më shtosh tabelat tek kjo databazë, sepse ja ku është databaza dhe kjo e merr automatikisht, që se ke vendos këtu, ta merr automatikisht ajo dhe thjesht do bëjmë një seed, të shohim pak se ku është problemi kësaj, që errori jep. Migrate, pra duhet me të. Ok. E të shohim, po, ky problem është i zakonshëm, sepse në një herë mund të ndodhë. Pra, po ta kërkoni në Stack Overflow, ju del përgjigje direkt, sepse duhet përdorni tek App Service Provider, ok, edhe tek boot duhet të vendosim të kodin dhe tani është në rregull. Migrate fresh seed. Ok, and tjetër, notes factory does not exist, sepse kjo nuk e ka marrë këtu lart. Pra, ok, ta shohim pak cilja e këtë. Ok, not factory. Kështu që duhet që pra të shohim këtu notes factory, ok. Pra, kjo duhet njëhjes, pra factory duhet njëhjes gjithashtu, pra not factory, dhe emri i filit, pra dhe emri klasës dhe emri filit, si dhe këtu real textin, shkojmë të note seeder, note që është modeli, factory që po përdojmë për shumë translate dhe krijoj. Then database seeder, this call notes seeder class, që është kjo këtu. Pra dhe kjo e njef automatikisht, më ka nevojë që të rritet gjë. Dhe unë thjesht përdora të komandën, pra PHP artisan migrate, në që se të fresh e rekrijon dhe e para, dhe kjo na krijoj tapet. Tani ne do edhim të dhona këtu që t'i shfaqim nëpërmjet një API. Dhe po ta shihni këtu, unë kam të text description. Tani tek routed, pra shkojmë pa tek routes, kjo do jetë një API. Dhe i themi routes API resource. Dhe kjo pret një name, pra si të shohet kjo resource, si të shohet notes, që controller është notes controller, ose note në që se njef me njërjes,
po me një e se një. Dhe u vendin që si kjo merr akoma, pra opsione është opsionale, gjithsesi. Dhe këtu i themi klasë, sepse kjo është një klasë, kështu që dhe kjo e njofti API resource. Pse është API resource, jo resource, sepse ne nuk ne intereson të shfaqim gjë nga pjesa e front-end, dhe kjo është një API. Kështu që do përdorim pjesën e indeksit për të shfaqur të gjithë tekstin për shkrimet që kemi përgati për këto shënime, edhe i themi $all barthi dhe not all, dhe i themi return response shown të që se kam një JSON. JSON dhe këtu vendosim all. Ta e zakonisht për bërë këto testime, unë përdor Postmanin dhe vendosim këtu linkun, gjithmonë duhet /API. Dhe këtu kemi Laravel, pra vjes poshtë API, që është breakdown. Ky është një get, që marrim gjithë këto të dhëna, ta shohim. Pra, me priti, që apo në dalë gjitha të dhënat me radhë, që do krijuam vetëm një get për të krijuar një post, normalisht që do përdorim një komand që ka Laraveli, PHP artisan raw list, dhe këtu shohim listën e këtyre. Pra, ose më mirë ta hap këtë të gjithë dhe ta shohim. Pra, kjo lista e këtyre është me get, nëse do një note specifike. Notes është për t'i pa të gjitha dhe ta thotë që është notes.indexi. Pra është kjo këto. Ndërsa unë du që t'i bëj store, dhe është kjo këto, pra notes.store. Edhe shkoj të story, unë krijoj një note, një shënim të ri, descriptioni i këtij shënimi do jetë descriptioni i requestit, dhe pastaj do ruajmë database, si dhe do kthejmë prapë. Tani ta shohim pak se si shtohet. Pra, shtojmë një vlerë të re, bëjmë post, tek body i themi foreign data, description, this is a new note. Ta shohim çfarë kthen. Pra, this is the new note. Edhe kështu, dhe ne krijum një API të ri. Nëse do keni pyetje, më shkruani dhe mos harroni që të bëni like, follow, si dhe shpërndajeni me miq tuaj, sepse sa më shumë ju më ndihmoni ashtu dhe unë mund të vazhdoj të bëj edhe më tepër tutoriale gjuhë shqipe. Kështu që kalofshi mirë.